No, se të thësha, o, mos merr me bash që shpi bre se marojmë. Marojmë, qërë të qës dite na, tu grryë, tu bo si budall, tu bo. Po, a fëshe veç sa pas tash të po vorri. Qëre, honë mlore sa e vime. Normal, e, kish pas le, mama me... Nona me yll në bolla, kish pa lea. Wow. Hej, Lik! Që qyrat që i kanë shku lyt qyrat Likit? O, kuku. S'ka nga nona m'ja fshi qyrat se ju ka bo kryt bash që ju ka bo. Më zë ma keq, kryt bash që ju ka bo. Po qyre bre qërë vorrit mirë. Qërë përsu. Po mos me pas vëllnet me punu këtu. Le, po. Fshija qyrat djalës të gjëna. Malik, a ki pëllon kur? A, Malik, fshi unë djali, ja. Qa është të lipi, po, pse ma mirë është. Edhe unë i vogël kryem konë që shti lipisha. I shtishim Mos ma bishim, kesh djalin, ej, po. gishta në hunë i shtishim e, Mos ma kesh djalin. e i lpishim. Ma. Kërë i ngreshim si shpageta i Unë jam ngreshim. i paq, thuj. I ngreshim. O, në mllare të Ti i lumshim ngresh, burr. unë jo. Qërë njerëz që shu dalu burri. Se kem hala, se kem rregullu E që kena duhet. pastru, e kena bo nuse, nuse. Veç me qu tash te burri, ha? Ku e dhëndri?